prap do të kthehemi në studio me juve që ju kam të ftuar këtu, sa të ndanë veten, ujë mundem me pi. Edhe kam një djalë shumë special tash që do të gjem për gjithë neve këtu në studio. Ky djalë jeton në një vend shumë interesant në botë, që është Zvicra. A jeton në Zvicër? Dhe Zvicra për më është vend i mirë. Vjen pej, nëse zgaboj, komunës së Vitisë, shkon në CH, dhe atje gjendet shumë interesant. Ky është agron pa jaziti, do të thonë agroni në Zvicër e ushtron profesionin, profesion ti e ka, do të thonë, karate. Për pas profesionet si karatist, edhe disa kurseve që i mbam për fëmijët atje që jetën në Zvicër, ky ka hi pak edhe ka ana jeme, do të thonë, të aktorë të. Dhe ka luajtur në disa filma, edhe ka shumë oferta. Për shembull, filmin e parë që ka luajtur është Rilindja, që është realizu nuk e di në cilin vend, na ka zënë tash Kulina Groni. Dhe filmi tjetër është Riziko. Riziko, që ka marrë pjesë si aktor. Dhe për më shumë mjaftojmë në skenë Agron Pajazitin. Edhe për Agronin shkojmë në aplauz ashtu rafa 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 këtu në çelë të sale. Ku të shihni atë knaçi? Mirë se erdhe. Mirë se jeta. Si e veçan, një vetë shtore pak. Fal. Ai provë çe çu është i përgatitur. Për shembull, nëse ti je çat pjesë Agron. Po no. Edhe unë duhet të sulmu në anën e majë këtu në kse. Po. Çë ku e dën ti çu duhet të sulmosh atë? E vrej në postë krahurit. Ama ku e vren ti? Për shembull, unë jam kundërshtari atë. Dhe du me të sulmu, pe bëjmë ma slow motion. Du me të sulmu tash. A, okej. A, pra, pa, e vrejta, pa. Okej. Dhe me thonë. A, përten? Ka, loj, loj. Pa. E nëse unë të rajë, kështu e të mëshoj këni. A, dhe du në e kishtë të televizin, asë. Po, është automatikisht. Që sa vjetë e ushtronë këtë punë? Unë e me karate mirë më ofërë, 20 vjetë. 20 vjetë? Po, që si femi kam fillu, duke ndjekë idolet e filma botënëror Jean-Claude Van Damme. Ha, Van Damme, da e është shqiptaro belga, thurë. Ashtu i thurë. Eva, ta është aktorin e famë shumë botënëror, cili ka marrë shumë pjesë në garat në filma dhe ka bë fondë të madhe, është Scott Adkins, që lu në Undisputed, Juri Bojka. Okay. Ata kom me ta është si idol dhe të armën kom kontakte me to kështu, ta shofëm që ka për në përret. Në prejër këta, po? Ashtu. Rata më bra. Bra, më pëlqen shkatësia ju i si karatista, nice. Fantastic. Më thuj, ku është më mirë, karata si aktor? Kjo është një dalim i madh, pyetje shumë sakt. Në karate, kur jenë turnira, është aty e kitë qëllimin për të arritë garën me në në parë. Pa? është emocionu se po kje dhe shtres, se në vore qëfar kundeshtori ki, kurse në filma, edhe aty është një adrenalin, po ato mund është me ri përseri, dhe me thonë, edhe nëse bogabime. Edhe si mos përvojës njeri e arrit atë suksesin e vetë dhe atë vetë besimin shpirtëror, po edhe në, dhe me thonë, në partnerin e ti cilin e ka për të aktru, më mirë me arte marciale, ku i sjeli më shonë, du mi ditë disa levizje, po do të më qeni të pregatitën edhe fizikisht, po edhe mentali. Edhe psikisht. Ma a është kjo ma shumë të psikika, sa so, shumë psikisht? Ma shumë, po, sa po, fizikisht? Shumë. Sidomos e kur ki shtres shumë, atë automatikisht mund edhe më tu që regullu kombinacionet, mund me ndodhë diçka fatale, ka ndodhë. Kjo është... Qa ka ndodhë për shembull? Po, tash pa iri, ndoshta, aj, në vend se të ullë kokën, aj, ka shku për pjetë dhe ka krizë. E ka ndër kështu? Po, po, është mirë koptim, është shëshni. Ja, a i kom fizikën, unë me kom karatest, komën e kom 45, i gjatë një orë 90, jëmë gati. Po, tash nuk e di, sa rriti stabil me një kom. Rri, sa dush? Po, menej me... A, kështu? Pa. Rrish, këshyre. Po, me qenë ma shumë... Nuk me qitë këtu, që zë bëmë... Dhe me gjenë zhvillumë fizikisht, sidomos për femërisë, për me posë levizje, ortet maciale, atletike, sene. Pa. Sa orë në ditë ushtra? Unë normal ushtraj 3 orë në ditë, regullisht, do me thonë si mas programit. Po morë parasysh në menxes, në bramje, e koordinaj planin tim vetë. Do me thonë kondicion, tana pak pesh, edhe mas shumë ti levizje elastike, kinastik. Ato do në pa tjetër se pep muskujt mund më shkurtu edhe mund me pas fatale, gjera fatale. Që mund me lëndu muskin edhe zgot një procedur e gotë që nuk i aftë për lime levis. E sa i qetë, sa mirë po fletë që shvrejt që është jeton në Zvicër.
Ma e kena pak një fast stresi, pak më ndryshe. Stres, e thunë, jo na e femi së me stres. Na e kemi një fast sedim. Më duket, a jeni dakord me muve se po flasë shumë sonde për më pëlqen vetja fort, që po vdi me folë? Po dhe neve për në pëlqen, ma mjë me folë ti. A keni po, më duket jemi na i vetëmi popull, që kur të qohemi, tu e pejgjumi, si të qohesh, tu e heki organin, thunë, put, dhe me këmë qutë, ashtë me pëllua, vëdhen. A jena veç, se më ka ndohë dhe mu, që në njësë na për vetës ke. Edhe ato televizionit, a ki po, krejti ke me... Me selotepa? Po. Ne zaj, a fukar alëk, që më kutë. Të i hongër. Këndja, qëfar muzikë e bënë ju, për populatën e gjarë? Rock muzikë, blues, me herë dhe reggae. Edhe reggae? Po. Blum, pëse keni zhjetë këtë muzikë? Muzikë e verës, për reggae, nëse ki fjallë. Pëse keni zhjetë për këtë, se kërësështë të roku për besojë? E keni një. E keni një. Veç qa, vet nime e keni.